Një furgon mallrash i mbushur me emigrant, duke ikur nga policia, ka rënë në një kanal të hapur në një nga rrugët kryesore në Veles, rreth orës 20:30 minuta gjatë mbrëmjes së dieshme. Furgoni i cili është aksidentuar ka mbartur 23 migrant nga Siria, 10 prej të cilëve kanë qenë të mitur, dhe njëri prej tyre ka mbetur i lënduar, ndërsa shoferi ka sulmuar fizikisht një punonjës policie gjatë tentimit për të ikur. Ministria e Punëve të Brendshme informoi se për gjatë 30 minutave, policia ka tentuar ta ndaloj automjetin me emigrant, por shoferi me inicialet AI ka vazhduar lëvizjen dhe pas ndjekjes së policisë ka rënë në kanalin e gërmuar. Në orën 25, në autostradën A1 Veles, zyrtar policor nga stacioni policor për mbikëqyrje kufitare Mihajlov, i kanë dhënë shenjën stop automjetit të cili drejtohej nga personi me iniciale AI, por i njëti nuk është ndaluar dhe ka vazhduar lëvizjen. Automjeti ka hyrë në Veles në rrugën 8 shtatori dhe më pas ka dalë nga rruga dhe ka rënë në një kanal. Nga MPB bëjnë të ditur se për rastin janë arrestuar dy persona, një 18 vjeçar nga fshati Star Kara Orman nga Shtipi, i cili drejton të automjetin Ford, dhe bashkëmoshatari i tij nga Shtipi, i cili është bashkëpunëtor në këtë ngjarje. Më datë 29/10/2023, ora 20:30, në rrugën 8 shtatori në Veles, zyrtar policor të SPB Veles, në koordinim me policët e stacionit policor për mbikëqyrje kufitare Mihajlov, kanë arrestuar AI 18 nga fshati Star Karorman, Shtip, dhe TJ 18 nga Shtipi, për shkak se në kamionin Ford me targa të Shkupit, i cili drejtohej nga AI, me pasager TJ, janë gjetur 23 migrant nga Siria, 10 prej të cilëve të mitur. Si pas urdhërit të prokurorit, një ekip nga Velesi ka bërë mbikëqyrje të vendit dhe pas dokumentimit të plotë rastit, do të ngrihet kallëzim përkatës.